8.1% arriti inflacioni në shtator në vendin tonë, vlera më e lartë që prej vitit 1997. Të dhënat e publikuara nga Instituti Statistikave raportojnë se çmimet kanë arritur nivelin më të lartë në vendin tonë, krahasuar me shtatorin e vitit 2021, ku kryeson transporti me 17.2%, që ka ardhur si pasojë e shtrëngimit të karburantit dhe grupet ushqime dhe pije jo alkolike me 14%. Por kjo situatë për ekspertët është një stagflacion ekonomik. Kemi kombinim në inflacionit me rënën ekonomike ose me stagnacion ekonomik. Pra, edhe parashikimet e BEJ-s dhe FMN-s parashikojnë një rritje ekonomike minimale për ekonominë tonë. Ndërhyrja në ekonomi për të themi rregulluar parametrat ekonomik bëhet më e vështirë. Pra, vetëm ndërhyrja nga ana e Bankës Qendrore përmes politikave monetare të rritjes së normës bazë të interesit shihet që nuk po jep efekt, pse ky është një inflacion i cili vjen nga krahu i ofertës, pra është mungesa ofertës e cila sjell këtë inflacion dhe jo kërkesa. Ministri Adelina Ibrahimaj në konferencën me Fondin Monetar Ndërkombëtar dhe Bankën e Shqipërisë u shpreh se ende nuk jemi në një recesion ekonomik. Eksperti i ekonomisë Sigrid Ola shprehet se ne aktualisht jemi në një kufi drejt recesionit. Me pak fjalë, ato 3-400 milionë euro që u siguruan, të paktën ato që u siguruan shtesë këtë vit, duke mos bërë asgjë qeveria për thjesht ngritje çmimeve dhe takset e vjela më të larta mbi këto çmime të rritura, duhet të gjetë një mënyrë për të rishpërndar në ekonomi për të mos frenuar ose për të mos mbajtur të frenuar konsumin. Që ekonomia shqiptare të filloj progresin, ekspertit Ola shpjegon se cilat janë politikat që duhet të ndërmarë qeveria. Ne jemi në kushtet, ose ne jemi në kufirin e recesionit, pra po shëndojmë një nivel në rritje ekonomike të jetë minimal, po shihet që qeveria është të jetë e shtrënguar në, themi, menaxhimin e këtij rënies ekonomike dhe në veprime politikën fiskale duket shumë minimal. Si paketa e parë dhe paketa e dytë e rezistencës shihet që janë të jetë minimale. Sipas Bankës së Shqipërisë, inflacioni i lartë pritet të jetë edhe në muajt e fundit të këtij viti.